Kardeşlerim. Kryeministri turk Recep Tayyip Erdogan nuk dorëzohet dhe deklaron se nuk ka aspak ndërmend të jap dorëheqjen, pavarësisht protestave dhe akuzave për korrupsion që detyruan dorëheqjen e tre ministrave të kabinetit të tij. Fëmijët e tyre janë ndër dhjetra persona të arrestuar në një hetim masiv korrupsioni. Policia po heton akuzat për transfer të jashtëligjshme parash drejt Iranit dhe dyshimeve për rushvet në disa projekte ndërtimi. Në një tubim jashtë aeroportit kryesor të Stambollit ditën e mbrëmje, Erdogan premtoi se do të luftojë kundër asaj që e cilsoi si sfida më e madhe e qeverisë së tij në këto 11 vjet në pushtet. Yargının değildir. Egemenlik yürütmenin de değildir. Ndërkaq ai bëri thirrje për një hetim mbi atë që e ka cilësuar si një fushatë të pisët. Ata që kërkojnë hetim për korrupsion janë të korruptuar vetë, tha Erdogan, i cili nuk harroi nga ana tjetër të bëjë thirrje mbështetësve të votojnë për partinë e tij në zgjedhjet lokale të janarit. Ndërkohë po dihen mbrëmje, policia qelloi sërish me gaz lotësjellës dhe plumba gome kundër protestuesve që ishin mbledhur në sheshin taksim të Stambollit. Protesta pati edhe në Ankara dhe Izmir, ku protestuesit thrisnin kapeni hajdutin duke kërkuar dorëheqjen e Erdogan. Të mërkurën ai riformatoi gjysmën e qeverisë duke emëruar 10 ministra të rinj pas konsultimeve me presidentin Abdullah Gül. Analistët besojnë se skandali vjen si pasojë e luftës për pushtet mes qeverisë së Erdogan dhe një kleriku musliman me influencë në Shtetet Bashkuara të Amerikës të quajtur Fethullah Gülen, i cili ka shumë mbështetës brenda policisë dhe gjyqësorit në Turqi.